Kryeministri Berisha mori pjesë në ceremoninë e fillimit të punimeve në kampusin e ri të Universitetit Hëna e Plot Beder. Ky kampus do ofroj studentëve standardet e larta në teknologji bashkëore si dhe krijimin e avantazheve për ndjekjen e aktiviteteve sociale. Kryeministri vlerësoi arritjet e këtij universiteti në 2 vitet e funksionimit dhe tha se Hëna e Plot Beder është shndërruar në një institucion arsimor prestigjios. Universiteti Hëna e Plot Beder inauguroi fillimin e punimeve të kampusit të ri universitar, i cili do të ngrihet mbi një sipërfaqe prej 10.000 metra katror në zonën e Saukut në Tiranë. Në ceremoninë ishte i pranishëm kryeministri Sali Berisha, i cili vlerësoi punën e stafit akademik për të arritur standardet më të mira të mësimdhënies, por ai nënvizoi se gërshetimi i mësimeve të fesë me ato të shkencës e bën më të plot diplomën e studentëve. Të gërshetosh mësimet e Zotit me mësimet e shkencave teknike e shoqërore i bën vetes një shërbim shumë të madh. Mësimet e Zotit janë mësimet të cilat gjithë jetën tuaj do të ndihmojnë të gjeni forcë për të vlerësuar në anën e të mirës, në anën e të drejtës. Në këtë linjë ishte edhe mesazhi që përcolli drejtori i bordit drejtues të Fondacionit Sema, Asim Budak. Ai theksoi se në kohët e sotme kanë një rëndësi të pazëvendësueshme njerëzit e edukuar dhe të arsimuar. Do të jenë këto breza të rinj që do të kenë të gërshetuar suksesshëm shpirtërore me arsyen, që kanë kuptuar mirë relatat midis Zotit, universit dhe njeriut. Janë ata që do të përpiqen pareshtur për ringritje ekonomike dhe të vlerave shpirtërore të kombit. Kryetari i komunitetit musliman Selim Muça, i cili gjithashtu përshëndeti në këtë ceremoni, tha se në pak vite ky universitet ja ka dalë të rështohet ndër më të mirët. Ne shohim sot se stafi akademik i përkushtuar dhe studentët të dijedashës kanë bërë që emri i këtij universiteti të kapërcejë shumë shpejt kufijtë e vendit tonë. Investimi për kampusin e ri që do të ketë një sipërfaqe të brendshme prej 20.000 metër katror arrin shifrën prej 20 milion euro. Ai është projektuar si një hapësirë pajisur me teknologjinë më bashkohore në mënyrë që t'u ofrojë studentëve avantazhe të mëdha si në kryerjen e aktiviteteve të tyre mësimor, por dhe në ndjekjen e aktiviteteve sociale.